Ëmbërsira e sotme është një ëmbërsirë për shumë persona, është ideale për kur keni festa të ndryshme ose kur keni mysafir në shtëpi, por pse jo dhe për fundjavë me familjen. Si fillim për këtë recetë do të na duhen 4 vezë, të cilat janë në temperaturë ambienti, 100 gram sheqer. Do t'i rrahim mirë vezët bashkë me sheqerin derisa sheqeri të shkryhet plotësisht dhe masa të difishohet. Pasi masa është dyfishuar, do të hedhim 60 ml vaj lule dielli, 60 ml qumësht, do t'i përzihej mirë përsëri. Tashmë do t'i hedhim 7 gram vanilje, 10 gram pluhur pjekës ose një lukë qaj sot buke, dhe gjithsej do të hedhim 300 gram miell. Miellin do të hedhim pak nga pak. Do vazhdem të përzije mirë, deri sa miellit të tretet plotësisht. Do t'i hedhim dhe pjesën e mbetur të miellit. Dhe do vazhdojmë ta përzijem përsëri derisa mielli tot mos ngelet më me kokrriza. Të gjithë masën do ta vendosim në tavë, të cilën e kam lyer me vaj lule dielli. Nëse dëshironi mund t'i vendosni dhe letër pjekje ose mund ta lyeni me gjalp. Pas e kemi lyer mirë të gjithë tavën, do të vendosim masën që përgatitëm. Para se të piqet, duhet sigurohemi që masa është përhapur e njëjtë në të gjithë tavën dhe do ta vendosim në furrë të parangrohur me 180 gradë për 25 deri në 30 minuta. Pasi është pjekur, do t'i bëjmë provën e pjekjes dhe më pas do t'i hedhim rreth 1 litër qumësh. Keku është i nxehtë dhe qumshi është i ftohtë. Tek qumshti, nëse dëshironi më të ëmbël, mund të shtini qumësht të kondensuar dhe të ulni pak masën e qumshtit. Nëse hidhni për shembull 200 ml qumësht të kondensuar, hidhni 800 ml qumësht. Pasi e kemi hedhur të gjithë, do ta lëmë të pushojë për 20-25 minuta, derisa keku të pijë komplet qumshtin. Ndërkohë në jetë do të hedhim pana të ëmbël, unë si që shikoni kam përdorur pana pluhur në paketimin si që shini dhe tek video, mund të gjeni tek dyqane turke për ata që jetojnë jashtë Shqipërisë, ndërkohë që pjesa tjetër mund të përdorim pana lëng, është për e njëta gjë, për e njëta shije. Do të rrahemi, do të hedhim panas pluhur, do të hedhim 300 ml qumësht, dhe do të rrahemi mirë me mikser derisa masa të trashet dhe të dyfishohet. Tashmë si që shikoni, pana është trashur plotësisht, të gjithën masën do ta hedhim sipër tek keku. Do ta përhapim në për të gjithë tavën. Mundoni ta sheshoni sa më mirë panën tek tava dhe ta bëni sa më të drejtë, në mënyrë që dhe pjesa e fundit, gelatina që do t'i hedhim sipër të dalë sa më e bukur. Të vazhdojmë përgatitjen e gelatinës, në një enë do të hedhim 300 ml ujë nxehtë dhe 70 gram gelatin pluhur. Gelatinën gjithashtu mund ta gjeni tek dyqanet turke, siç ju thash më parë.
do ta përzije mirë tashmë derisa gelatina të tretet plotësisht. Pasi gelatina të tretë plotësisht, do ta lini të pushoj për 10 deri në 15 minuta duke e përzier her pas here, sepse duhet të ftohet pak në mënyrë të tillë që mos e shkridhe panën poshtë. Do ta hedhim të gjithën sipër panës dhe do ta përhapim nëpër të gjithë tavën. Tashmë para se ta kemi gati, do ta lëmë të pushojë për 1 deri në 2 orë në frigorifer. Do ta presim. Sipër unë kam dekoruar me çokoladë të bardhë. Dhe në fund i kam hedhur fistek të grirë. Dekorimin mund ta bëni sipas dëshirës, kjo është një nga mënyrat se si unë kam dekoruar. Dhe pasi i hedhim të gjithë fistekun, e kemi gati për ta konsumuar. Del me të vërtet shumë e shijshme. Nëse do dëshironi për më shumë persona, mund t'i prisni pjesët më të vogla. Dhe e kemi gati. Nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Nëse video ju pëlqeu, mos harroni të jepni një like ose të më lejni një koment se si ju duk video dhe gjithashtu të ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit që më ndiqni.